Dhe ju keni për të thënë çfarë? Përshëndetje. Unë jam një banor i kësaj lagje e kam në fëmijë 3 kafshë. Tani Zoti Edi Rama i kërkoi thirrje. Tani ai dërgon dy njerëz edhe vetëm vjen më thot mua. Ti me plaçkat edhe din lëruk madhe. Pse ç'a jam? Kanoçe? Jo më njëri. Unë fëmijë time e kam do ta ruaj me gjak, se prindërit e mi bash me gjysorit e mi e kam bërë me lek djerë, se jo me lek droge. Aje ka futur kokën e vete në një spi tre vile, tre katëse, tre katër katëse. Kushte unë t'ike me qëra, më bërë një vit, po sa më ka vatru mua ajo spi një vit e nuk një afton asë për dy vjet. Këta dje, ka që i vogël për pasur halë e ka që të mdatë, shpesën që më të rritërit në flasin? Me këta halë e ta i thë.